Eritana, po si vjen e kuruar kjo ekspozitë? Si e keni menduar, si e keni sjell? Atëherë, Blerta ka qenë jashtëzakonshme në këtë ekspozitë sepse e ka bërë edhe kurimin vet. U përpoqëm të kishim në fillim një bashkëpunim. Unë së bashku me stafin ju vetë ofruam. Po, Blerta ndihej shumë mirë në atë habitatin e saj dhe sa do t'a bëj vetë. Kështu që vjen e kuruar vetë nga Blerta, e gjithë koncepti... Fakt, do të them më falë, do të them falenderoj shumë se sa hapësirë që më shlën, veçanti nga Eridana, për t'a bërë këtë gjë... Si shke dashë. Do të them është diçka që e para nuk gjendet lehtësisht edhe në Shqipëri, po jashtë jo, në veçanti ka një lloj strukture që të... Se tu ashtë të peshon dhe nuk të lejon të dalësh nga korniza dhe unë kisha dëshirë që ta bëja si pas, dhe më sajtë specifik si pas hapsirës aty dhe da jam shumë njohës e Eridanës për lirin që më da. Ne jemi shumë njohës e Blertës që e parë punës erdi, bas shumë për pjekjeve, e dyta që ekspozita vërtet për coli nota shumë interesante. Dhe kështu që... Qërë mund veqojmë një nga, ndoshta disa nga veprat më të spikaturat asaj ekspozite? Për mua është shumë e rëndësishme fotoja kryesore, triptiku, pra janë tre fotografi kur hynë në hyrje. Mendoj që është një lloj risie në sensin e përdorimit të hapësirës, po dhe në veçanti nga ana konceptuale. Është sërish një fotografi kështjelle, por ndryshe nga fotografit e tjera, fakti që vetëm kulla ripërsëritet tre herë, unë aludoj deri diku tek koncepti i kullës së ngujimit, që sërish në kanun, Gjak Marja zë vetëm bura dhe djemt, që është prap është sërish një loj diskriminimi që i bëhet atyre, sëpse në shpesh flasim për diskriminimin ndaj vajzave dhe grave, dhe mund t'ju them natyrisht nga eksperienca ime personale dhe ne me siguri kemi përjetuar, çka që në parantezë, në klapa, kjo ndodhë kudo në botë. Thjesht në shoqëri si e jona ose në Balkan, le themi patriarkati është pak më i pranishëm, por për të dalë të kjo e kullës, unë përmënd faktin që e krahasoj kështjelën si një mbrojtje, natërish gjithmonë metaforike, kuptimi imi, mënyra se si ata ka ndërtuar, sepse duket si kur pëmbronë familjen, po ndërko është gjithashtu dhe një kujtes e fakti që gjithë rajoni ka vuajtur, ka patur shumë dhunë, dhe kjo dhunë shpeshherë i është transmituar djemëve dhe meshkujve dhe burave, dhe ata nga ana tjetër me ndryshimet ekonomike dhe humbjen e statusit të krye familjarit, shpeshherë kthehen dhe bëhen pak më të dhunshëm. Pra, ajo që do doja unë është që të hape një diskutim dhe të flitej për këto role gjinore, për presionin që se cila anë ka në këtë pjesë dhe t'ja lehtësoni njëri tjetër. Pra mund të themi që arti që ti përcjell është një arti angazhuar, apo jo? Është gjithmonë sukses. Është ai lloj arti që të bën të nxit debatin, të bën të mendosh, që hap të tema të tilla që ja, si pa e kuptuar ti na solle na pikërisht tek dhuna ndaj gruas, si shkaqe pranishme në kronikat e fundit të lajmeve, kështu që duam flasim edhe për të. Por ideja sa të rëndësishme janë këto mesazhe të tilla apo dhe artistë të tillë që edhe siç po shohim me Blertën që provokon deri diku, pra të jenë të pranishëm në kohë. Sa i kërkoni ju këta elementë të veçantë ndryshe nga të tjerët? Sigurisht jemi në kërkim të tyre gjithkohës, edhe për vetë faktin që Kodi është pjesë e agjencisë për dialog dhe bashkëvërisje. Pra dialogu tek ne është një zë i fuqishëm, është shumë prezent, dhe nuk duam thjesht të sjellim imazhe, po duam të sjellim tema sociale, duam të sjellim të përcjellim diskutime, të përcjellim debat, pse jo të përcjellim edhe një qasje tjetër të diskutimeve mbi temat të cilat janë tani të nxehta, por që duhet të përcjellin një risi ndryshe. Pra mënyrën se si ne e shohim shoqërinë dhe se si ne mund ta bëjmë një ndryshim në shoqëri. Dhe artistët e rinj si Blerta, të angazhuar, që sjellin jo vetëm artin instalativ dhe atë bashkohor, por edhe temat të cilat i shoqërojnë këto veprat e tyre, këtë kemi dashur në fakt të sillnim me këtë ekspozit, por do ta përcjellim vitin 2024 në këtë ritëm edhe në këtë qasje. Në mos gaboj Blerta, më zun syt edhe kryeministrin Rama në një nga ato fotot. Tani ne e dimë gjithë që kryeministri është një dashamirës i artit. Le të themi e ka ndjekur këtë ekspozit.
është ndoshta ka pasur në një koment, nuk e di se si është shprehur apo në fakt qëllon që i duhet të kaloj i detyruar të kaloj. Vërtet ngjitur në zyrë dhe unë jam mirënjohëse në fakt që erdhi sepse natyrisht duke qenë se kam punuar për të dhe e njoh që ka një lloj sy kritik, por dashamirës ndaj artit e vlerësova shumë ardhen e tij dhe të zonjës në ekspozit. Në fakt nuk është se u shprek shumë sepse edhe duke patur shumë njerëz unë ndërkohë në ekspozit isha tërë adrenalin nga emocione. Që nuk u diskutua kjo gjë, kam përshtypjen dhe shpresoj që i ka pëlqyer kjo gjë, pasi ne kemi në mënyrë të heshtur dhe gjatë kohës që unë kam punuar për kemi ndjer, domethënë këtë lloj. Po, e kemi kuptuar njëri tjetrin dhe unë kam ndjer këtë lloj përkrahje e të qenurit vajzë grua fotografe, dhe sepse ka qenë ndër të parat në atë kohë që duke më punësuar mua, unë vurare, kjo duhet të thënë në fakt, për te gjithçka e që mbasi unë punova për të, kishte shumë shumë fotografe, kishte më shumë kërkesë për fotografe, vajza dhe gra. Më pyesnin të tjerë, mos një fotografe të mirë, domethënë, edhe nuk e dëgjoja më këtë, mos një fotograf, të paktën mua, ose ndoshta mendonin që unë mund të. Dhe kam rekomanduar natyrisht disa emra. Nuk po them që kemi bërë një lloj revolucion, por për hir të vërtetës, kam nisur. Është tjetër edhe kur po. Artistja femër. Dhe kisha me shumë merak që kur shkonim në evente gjatë fushatës, kisha shumë dëshirë që t'i jepja në njëherë aparatin vajzave të vogla. Edhe e shihja, sepse ndoshta nuk kishim parë dikë. Dhe zbulojnë një talent po, dhe ti, të vogla. Po, dhe ka diçka që ti nuk mund t'jesh ajo që ka nuk sheh. Dhe unë mendoj që fakti që ato e shohin, që është një fotografe që po mban një aparat, ndryshe ka që janë mësuar të shohin, mendoj që ndryshon diçka. Po mirë, si është vërtet tani se po dalim pak nga tema, meqense se u futëm këtu. Si është të punosh, ti je fotografja e kryeministrit, sidomos Edi Rama, që vetëm. Interesante për të. Sa i kujdesshëm është ai, sidomos me foto, ti luan gjithmonë në rrjetet sociale, kemi parë foto shumë të kuruara etj etj. Si është punosh? Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, ndoshta ndër më të bukurat profesionale të mia. Dhe ndryshe nga ç'mund mendojnë shumë njerëz, ka qenë ndoshta puna në cilën kam pasur lirinë më të madhe, sepse kudo që punon për korporata, nga ana komerciale flasim, sepse natyrisht unë kam projektet e mia personale, po nuk më është thënë që diçka duhet në këtë mënyrë. Ka patur ndonjë foto për shembull që ka thënë këtu skandal bukur mos ma nxjerr. Po tani kjo i ndodh kujdo. Domethënë kanë ndërgatmon një çik që nuk më pëlqen profili. Kjo po nuk është se ka qenë që mos ma nxjerr. Domethënë kjo nuk ka qenë kategori besë dhe plus unë vet arrija ta shihja kur diçka nuk është si nga shkrimi i fare të thuash po natyrisht. Po që ka qenë një eksperiencë shumë e bukur do thoja. Mua më ka skalitur shumë njerë, sepse kemi ritmi, do më të nga profesionale, kam një loj metodologje puna që shumë e shpejt tashmë, do më thënë, normalisht kër punon për qeverinësisht me siguri, duhet të di, ka një qështi, ka një urgjensë komptare që ndodhë gjithë kohës dhe ti e pjesë e kësaj urgjensë komptare. Kjo është vetëm një ndryshim që unë për shumë tani jam pak më e qetë, po ka një urgjensë nga artistike të projektit. Mirë që ta mbyllim pak me artin, çfarë do të zbuloje pak nga stili artistik i kryeministrit, diçka që të ka bërë përshtypje? Stili artistik, nuk do thoja, ka një ndjeshmëri të tjerën. Abstrakt. Ka një ndjeshmëri të tijen, ka një empati dhe një ndjeshmëri të tijen që është kam përshtypjen gjithmonë në evoluim siç është e jona. Do të thënë nuk do thoja, natyrisht që ka dhe atë pjesë është shumë konceptual gjithashtu. Ndaj shpresoj dhe besoj merremi, kuptohemi. Ka keni tjetër në. Po mua më përshtypje kur vinë kryeministrat e huaj që futen te zyra e vet dhe i prezantojnë edhe veprat e tij. Po, gjë e parë që bën, po gati gati me shumë krenari për ta nxjerr apo jo Eridana, se ti punon më afër ti dhe ai që të nxjerr këtë kryen e artistit e piktorit apo. Neve kemi një fat shumë të madh që ndërkohë, për disa arsye ndërtimi që përbohen në kryeministri, ai qëllon që kalon për herë
kur futet dhe kur ikë nga ndërtesa nëpërmjet kodit. Kështu që kemi edhe syrin e ti vëzhgues përpara se ti hapim ekspozitat. Ku vjen dhe na ndihmon që na bën nga një kurim të vogël, e keni vënë mirë, se keni vënë mirë. Jam shumë mirënjohëse që na jep edhe një dorë për ta finalizuar ekspozitën. Për ta dhe për ata që ndoshta pak të njohin ti, ke qenë në Londër deri tani apo jo? Ke punuar atje? Kam parë lajmi i parë që del për ty sapo klikon emrin tënd, është që ke qenë finalistë Circus, pra ka qenë një konkurs i rëndësishëm apo në Londër. Kështu që ke patur një jetë aktive apo jo atje përsa i takon profesionit tënd. Për fat të mirë po, vitet e para jo, sepse ishte qelloi dhe situata e Covid. Po, ishte për një shkollë, për një shkollë filmi, për kinematografi, por sapo mbarova shkollën, për fatin tim të mirë ndodhi dhe kjo gjë, aplikova dhe bëra një punë në një veprar të re, një video konceptuale dhe për të cilën unë isha finaliste tek konkursi i Circa Art, që është një ndër konkurset më prestigjioze të artit bashkohor. Jam tejet e lumtur dhe mirënjohëse për këtë gjë. Dhe më dha natyrisht shumë krah dhe shumë kurajo që të vazhdoja me punën. Tani e kthyer në Tiranë përgjithmonë? Jam kthyer në Tiranë. E le Londrën. Po pse e le Londrën? Tani nuk e kam lënë 100%, sigurisht se janë kontaktet aty, pastaj Tirana është një dashuri, do thoja unë. Dhe unë ndonjëherë bësha ka them, do doja shumë që kushdo nga Shqipëria të shkonte dhe jetonte një vit diku, Londër mundësisht, për të kuptuar dhe për të vlerësuar disa gjëra, koha, distanca, ushqimi, familja, njerëzit, përkrahja, mua më kishte munguar, nuk e dija se do të thënë kisha harruar realisht ato çështje. Të në të gjitha aspektet, është qytet shumë i madh, ti diçka shumë e vogël, je me fat, po. Nëse ke disa miq, Dhe për të rikthyer edhe një herë në fund të kësaj bisede të këndshme, këtë burrin e Krishtjellës, kur mund ta shohë publiku, është i hapur si funksionon? Atëherë, burri i Krishtjellës është në kod çdo ditë nga ora 9:30 deri në orën 2 përpara ditës dhe nga ora 5:30 e mbasdites deri në 8:30 të mbrëmjes dhe ditën e shtunë po në fashën e pasdites 5:30 e 8:30. Ajo çfarë neve kemi tentuar dhe besoj që do ta finalizojmë me shumë sukses është që do të bëjmë një finisazh, një mbyllje të kësaj ekspozite në datën 14 shkurt, ditën e Shën Valentinit. E lidhim pak me pjesën pink, ku shpresojmë të kemi dhe një katalog të vogël interesant të kësaj ekspozite, i cili paraqet të gjitha veprat e ekspozitës, pra instalacionet dhe fotografitë e blerëtës. Pra të gjithë do t'ikin me nga një kujtim dhe të nga kjo ekspozitë. Ndërkohë, çfarë po çfarë jeni duke përgatuar? Përgatisni se keni me siguri deri në shkurt ose sa ekspozita të tjera do hapni. Viti është shumë interesant. Do të kemi fotografi sërish, Manium Photos dhe fotograf të Manumit që janë emra ndërkombëtar dhe emra shqiptarë që janë bashkuar ekipit të Manumit vinë në periudhën korrigusht. Tani në shkurt kemi një bashkëpunim me Fondacionin Soros dhe vinë fotoreporter të luftës nga Ukraina të cilët ne tregojnë pamje të asaj çfarë ndodh drama Ukraina sa do të jetë interesante. Në mars kemi mars prill kemi Nazmi Hoxhën i cili vjen nga New Yorku, një piktor i cili është shumë interesant në artin e tij pamor. Kemi Michelangelo Pistoleton në maj. Jemi shumë entuziast për këtë bashkëpunim me Institutin Italian të Kulturës. I presim djemët e maestro Pistoletos të vinë, të na vizitojnë këtë javë në fakt, për të parë se si kodi do transformohet nga arti i këtij mjeshtri të madh italian. Kemi plot të tjera, nuk do të zbuloj të gjitha. Kemi një miks shqiptar, emra shqiptar dhe ndërkombëtar të cilët prezentohen. Super.